Ministri i Mjedisit Lefter Koka një ditë më parë pohoi se përgjegjësit e shkarkimit të vajit të djegur në urat e Bregdetit të Durrësit do të gjenden brenda 24 orëve. Reporti i mëson se prokuroria gjithashtu i është bashkuar hetimeve me strukturat e tjera. Paraprakisht dyshohet se janë dy anije, një italiane dhe një malazeze që dyshohet se mund të kenë derdhur vajrat e djegura në urat e Bregdetit ton. Këto anije mësohen se kanë hyrë në hapësirën ujore shqiptare për të bërë derdhjen e vajrave të djegur dhe më pas janë larguar në destinacione të ndryshme. Veprimi i palishëm i drejtuesve të anije dyshohet se është bërë për të shmangur taksën që paguhet në porte të ndryshme për derdhjen e vajrave të djegur të anijes. Prokuroria po bashkëpunon ngushtë me kapitenerinë e Durrësit për zbardhjen e plotë të këtij rasti. Ndërkohë, aktualisht është bërë pastrimi i ujit dhe rërës në Bregdet nga vajrat e djegur. Mbetjet e larguar nga Bregdeti janë çuar në fushën e mbetjeve në Porto Romano, ku janë ndarë veçmes nga mbetjet e tjera.